Më shumë se djetë persona Shumica e tyre të maskuar Sulmuan me gurë, congë shkopin Shkelma e grushte Veturën dhe ekipin e atë vës Që gjende i brenda saj Si pasoj të tre antaret e ekipit televiziv Pësuan lëndime trupore Ndrydhje nga gurët Dhe prerje nga copzat e gjamit Ndërsa vetura u demolua Filimisht rrëth orës 13, vetëm 5 minuta pasi kameramani Blendi Thaci dhe gazetari Fatlu Mjashari unë dalën për pamje të këndërtesa e komunës në Zveçan, vozitës Enis Sherifi, i cili kishtë shkuar më poshtë për të parkuar në një vend të sigurt, njëftoj se është sulmuar nga një person. Pas vendimit për të larguar shpet nga ty, diri sa shoferi po afroj, filuan shari dhe ofendimet ndaj gazetarit e kamermanit pas para lajmërimit që mërën nga një grua, se tensioni është rritur për shkak të arestimit në Mitrovic të Verjut, ekipi tre antarësh i ATV-së unis për të dalë nga Zveçani. Pak sekunda pas, rrëth 150 metra tutje, në afërsi të rrëth rotulimit, një vetur e tipit golf me njër të erët dhe me targa të Serbis, i doli në prit veturës e ATV-së dhe e blokoj rrugën. Personi i njëjtë që kishte sulmuar kameramanin më herët doli nga ajo vetur dhe kras sharjeve në Gjuhën serbe, përvoj që me dhun të hapte dere në veturës e atëvës dhe të nëzirte ekipin jashtë. A i dhe dy të tjertë të maskuar, filluan sulmin me gur, shkelma e grushten ndaj veturës. Tutje, më shumë se 10 personat të tjerë, shumica të maskuar ju bashkuan sulmit me mjetet të forta, teksa ekipi po përpicej të lëviz prapa me vetur për të gjetur streht të sigurt. Në nërebesh guresh, ekipi i atëvës u strehua të një ekipi këforit italian që u bëshkaz për e sulmit pas rrëth 25 minuta ashtu tensionuara në nëmbrojtjën e këforit, ekipe po ashtu italianet të Euleksit ndihmuan largimin e sigurët të ekipe të atë nga Zveçani. Rasti është iniciuar në stacionin e policis në Mitrovic të jugut, nërsa ekipit të atë i është ofruar ndihma e nevajshme mjekësore.